të rral, ne ju solëm më shënjëtore. Filmi historik më shënjëtori është restauruar. Komitët paguajnë vetëm me plumba hirësi. Kështu ishte edhe kështu është kthyer filmi prodhuar në vitin 1979 me regji të Muharrem Feizos dhe skenar të Natasha Lakos. Ndodh si ndodh, vetëm të ndë mos e humbë. 24 vite pas realizimit, Mësojntoria do të vi për publikun me një cilësi më të lartë figure dhe zëri. Dushmani në ndoj që në dëgdisi largë dhe ju e dini përse. Ikona e kinematografisë shqiptare Roza Anagnosti nuk i fshej emocionet dhe nostalgjin për filmin më të dashur të saj. Sa kam lexu skenarit, zemra ime ka trokitur. Duhet kesh edhe në qik fatë, se janë provu edhe tjerë. Muharremi, ma besoj mua, ishtë një rol që përfaqëson figurat të rëndësishme të rilindjes sonë kombëtare edhe të shkollës Shqipe, se pasi Qiriazi. Rolin e Dafinës e quan Aik nga gjithë moria e personazheve që ajo ka sjellë në ekranin shqiptar. Për mua është kuror. Edhe pse sot është 79 vjeç, ajo nuk e ka mbyllur derën për t'u rikthyer në skenë. Po fakti është jam këtu sot. Filmi i restauruar u shfaq mbrëmjen e të martës përpara figurave që i dhanë jetë, teksa u kujtuan edhe ata që sot nuk janë më. Ky është i 13-ti prodhim që arkivi i filmit restauron në bashkëpunim me donator të tjerë. Filmi është ekranizimi i përpjekjes rilindasve për të përhapur dhe mësuar gjuhën shqipe.